Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës ka njoftuar qytetarët e vet se nga data 12 tetor do të nisë zbatimi i sistemit të hyrje-daljes EES në kufijtë e Bashkimit Evropian me qëllim të përshpejtimit të kontrolleve kufitare. Ky sistem është biometrik dhe regjistron hyrjet dhe daljet e shtetasve të vendeve që nuk janë anëtare të Bashkimit Evropian dhe mbledh shenjat e gishtërinjve dhe fotografive, duke eliminuar vulat në pasaportë. Ky sistem ishte paraparë të hynte në fuqi nëntorin e vitit të kaluar, por është shtyrë në momentet e fundit, pasi disa shtete ende nuk janë të gatshme që ta zbatojnë këtë. Autoritetet europiane kanë bërë të ditur se ky sistem do të zbatohet gradualisht në kufijtë e jashtëm të 29 shteteve europiane për 6 muaj. Ky zbatim gradual do t'u japë autoriteteve, pasagjerëve dhe industrisë së transportit më shumë kohë për të përshtatur me procedurat e reja, kanë thënë autoritetet europiane. Sistemi është krijuar në nëntor të vitit 2017, ai pritet të vlejë për gati 60 vende, përfshirë edhe ato të Bashkimit Perëndimor, për hyrjen e shtetasve të tyre në BE, si dhe në Zvicër, Norvegji, Island dhe Liechtenstein, të cilat janë pjesë e zonës Schengen. Pasaportat në gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor janë biometrike, në çipa ruajnë gjurmët e gishtërinjve dhe fotografia dhe janë plotësisht të harmonizuara me kushtet që ka kërkuar Bashkimi Evropian në mënyrë që vendet e Ballkanit Perëndimor të përfitojnë regjimin pa viza. Zbatimi i këtij sistemi ka rritur frikën se do të ketë radhë dhe pritje të gjata për njerëzit që udhëtojnë për në Europë me trena, tragete dhe aeroporte. Por, çfarë do të ndryshojë? Nuk do të ketë më vula në pasaportë, regjistrimi do të kryhet në mënyrë digjitale, do të regjistrohen automatikisht hyrjet dhe daljet në BE, sistemi do të përfshijë gjurmët e gishtërinjve dhe fotografitë e secilit udhëtar. Policia apelon për kujdes dhe informim të hershëm nga qytetarët në mënyrë që procesi i kalimit kufitar të jetë më i shpejtë dhe pa vonesa. Ky ndryshim është pjesë e masave të reja të BE-s për siguri më të lartë dhe menaxhim më efikas të kufijve të saj.